Policia e Shkodrës vjon punën për kapjen e personave të shpallur në kërkim ku sipas njoftimit të policisë së Shkodrës bëhet me dije se një shteta si viteburg, i dënuar nga gjykata me 2 vite burg i shpallur në kërkim për shkelje të rregullave të çarkullimit treguor është kapur dhe arrestuar në flagrancë nga policia e Shkodrës. Nga shërbimet e komisariatit të policisë vim punës së tyre për kapjen e personave të shpallur në kërkim me qëllim vendosin autorëve para përgjegjësisë penale. Me datë 12 dhjetor kanë bërë të mundur arestimin e flagrancë të shtetësit Aleksandr Koçeku, 31 vjeç banues në Shkodër. Drejtoria vendore e policisë së Shkodrës me 13 janar të 2016-së ka shpallur në kërkim me vendim nga gjykata e Shkodrës, e cila e ka dënuar me 2 vite burgim për veprën penale të shkelljes së rregullave të çarkullimit rrugor, parashikuar nga neni 290 fraksion 3 kodit penal.